Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i konsumoni këto ushqime, nëse vuani nga kjo sëmundje, mësojeni para se të jetë vonë. Artriti reumatoid është një sëmundje rënd inflamatore, e karakterizuar nga dobësimi nyjeve dhe indeve lidhore të kockave që prekin gati 1% të popullsisë në botë. Mund të shfaqet në çdo moshë, edhe pse të dhënat të ndryshme kanë treguar se target grupi më i rrezikuar i përket moshës nga 20 deri në 50 vjeç. Një fakt interesant është se femrat rrezikojnë 3 herë më shumë se sa meshkujt të shfaqin artritin reumatoid. Kjo sëmundje e rëndë autoimune shkakton drobitje të dukshme të kockave, ndjenjën e vazhdueshme të ngurtësisë dhe kufizim të aftësive për të lëvizur. Në këtë video do ju njohim me ushqimet që nuk duhet t'i hani nëse vuani nga artriti. Një nga ushqimet që duhet të ishni dorë është në produktet të qumshtit. Pjesa më e madhe në produkteve të qumshtit përmbajnë kaezin, lloj proteine e cila shkakton inflamacion. Studimet të ndryshme kanë treguar se kaezina irriton indet që rrethojnë në nyjet, duke shkaktuar dhimbje dhe inflamacion të tyre. Hiqni dorë nga vaji i misrit. Vaji i misrit përmban nivele të larta të acideve yndyrore omega-3. Këto të fundit që ekuilibrojnë balancën e acideve yndyrore omega-3 duke shkatruar inflamacion në nyje. Hiqni dorë nga vaji i misrit dhe i farave të rushit dhe vaji i sojës. Ushqimet e skuqura dhe të përpunuara nuk duhet të konsumohen asesi nëse vuani nga artriti reumatoid. Një studim i vitit 2009 arriti në përfundim se ushqimet e skuqura dhe të përpunuara përmbajnë një toksin të quajtur glykation, e cila ndihmon drejt për drejt në oksidimin e indeve lidhëse të nyjeve dhe qelizave të tjera në trup. Dhe reduktoni sasinë e kripës. Nëse teproni me sasinë e përditshme të kripës, trupi mbledh sa më shumë ujë dhe si pasojë rritet presioni i nejnë të gjakut. Sa më shumë rritet presioni i gjakut, aq më shumë shtohen dhimbjet nga artriti. Pra nëse vuani nga artriti, reduktoni në minimum sasinë e kripës që konsumoni. Përdorni domate, patëllxhan dhe speca. Këto tre perime janë shumë të ushqyeshme dhe nuk duhet të mungojnë në shportën tuaj të konsumimit, por jo nëse vuani nga artriti. Ato përmbajnë alkaloide me veti proinflamatore, që siç e tregon edhe vetemri, irritojnë inflamacionin e nyjeve, pra reduktoni konsumimin e domates, patëllxhanit dhe të specave nëse doni që të keni një organizëm sa më të fortë. Artriti është ekzistenca e inflamacionit të kyçeve. Me kalimin e moshës, shumë njerëz fillojnë të ndjenë dhimbje dhe ngurtësime të trupit. Ndonjëherë ata i lëndojnë duart, gjunjët, shpatullat dhe kështu mund të keni probleme me lëvizje ose mund të keni dhimbje të forta. Këta njerëz mund të kenë artrit. Artriti mund të shkaktohet nga inflamacioni i indeve që mbulojnë në nyje. Disa shenja të entjes përfshin skuqjen, dhimbjet dhe entjen. Këto probleme tregojnë diçka të gabuar. Kjo recetë interesante shërben për të trajtuar artritin, reumatizmin dhe problemet të tjera inflamatore, të cilat janë të dhimbshme në nyje, gërvishtje të këmbëve, të gjunjve e të tjera. Kjo recetë që do aplikohet do ju ndihmojë të veproj drejt për drejt në vendin ku keni dhimbje dhe të lehtësoj problemin tuaj. Përbërësi që duhen janë: një lugë gjethe me fara liri, ujë, një qep e qëruar dhe një patate e qëruar. Por si ta pregatisni këtë recetë? Hidhni një lugë gjethe me fara liri në një gotë me ujë në një enë të vogël. E gatuani rreth 10 minuta derisa farat e liri të bëhen të përzjera. Në të njëjtën kohë lani patatet dhe hiqni lëkurën. Gjithashtu lani qepën. Kur uji të jetë në farat e lirit të ftohta, shtoni qepën dhe patatet dhe i përzjeni të gjitha së bashku. Derdheni lëngun e tepërt nga përzjerja. Nëse keni probleme me gishtat, gishtërinjt ose këmbët, vendosni përzjerje në to dhe vishni doreza ose çorape të vjetra. Pastaj futini në një qese në mënyrë që lëngu i tepërt të mos dalë jashtë. Ju mund ta mbani atë gjatë gjithë natës dhe t'i lani me sapun dhe me ujë të bollshëm në mëngjes. Por nëse qepa irriton lëkurën ose shkakton skuqje, fillimisht mund të shtoni pak vaj ulliri. Përsëriteni procedurën sa herë që të mundeni, derisa problemi juaj të lehtësohet në minimum dhe të përmirësohet gjendja juaj.
është e rëndësishme gjithashtu të kryeni vizita të rregullta tek mjeku specialist në mënyrë që të mbroni shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Artriti është një sëmundje inflamatore që prek kyçet. Kjo sëmundje shkakton shumë dhimbje për pacientët. Deri më tani në mjekësinë janë regjistruar plot 200 lloje të artritit dhe reumatizmës që prekin njerëzit në një moshë të caktuar. Zakonisht artriti prek njerëzit në moshën të mesme dhe shpërthen pas moshës 50 vjeçare. Por çfarë shkakton artritin? Artriti është një sëmundje që nuk ka një shkaktar të vetëm. Ai mund të shfaqet si një pasojë e lëndimit të indeve, moshës, çrregullime imunitare ose infeksione. Por si trajtohet kjo sëmundje? Kompanitë farmaceutike kanë prodhuar me qindra ilaçe kundër artritit. Megjithatë, efektet anësore të tyre shpesh janë të dëmshme për shëndetin tuaj. Në këtë video do të mësoni për disa ushqime dhe produkte krejtësisht natyrale që ndihmojnë në trajtimin dhe kurimin e kësaj sëmundje. Një nga ushqimet që duhet të përfshini në dietën tuaj ushqimore është edhe xhenxhefili. Xhenxhefili është një zhardhok i shkëlqyer dhe plot me vlera ushqyese. Përbërësit e tij luftojnë inflamacionin e organizëm. Duke e pirë si çaj, xhenxhefili do të forcojë sistemin imunitar dhe do të pakësojë inflamacionin. Njerëzit që vuajnë nga artriti duhet të pinë të paktën një filxhan me çaj në ditë. Në një gotë me ujë, zjeni 2 cm xhenxhefil të prerë në feta. Çajin mund ta përzieni me limon dhe mente për një shije akoma më të mirë. Edhe shafrani i indis ofron zgjidhjen e tij efikase në lehtësimin e artritit. Shafrani i indis është një nga ato erza që krahasohet me një ilaç mrekullibërës. Ai përmban shumë antioksidant që parandalojnë radikalet e lira të cilat dëmtojnë qelizat. Shafrani i indis është i shkëlqyer për të forcuar sistemin imunitar. Shafrani i indis mund të gjendet në market. Ai mund të përdoret si çaj ose në formën e kapsulave. Tradicionalisht janë mësuar që bimët që përdoren për shëndetin e lëkurës janë të mira edhe kundër artritit. Por xheli aloe verës mund të përdoret edhe për të lyer kyçet dhe për të lehtësuar problemin e artritit. Artriti është një sëmundje që duhet mbajtur nën kontroll. Kjo sëmundje vështirëson përdorimin e gishtave dhe të duarve. Ajo shkakton në shumë dhimbje, veçanërisht nëse preket kyçi, gjunjët ose këmbët. Aktiviteti fizik është shumë i dobishëm. Ecja, noti janë të nevojshme kundër artritit dhe për të larguar mbipeshën. Artriti është një sëmundje më e shpesh që prek 1 në 3 persona, duke shkaktuar dhimbje të nyjeve dhe vështirësi në kryerjen e aktiviteteve të përditshme. Në gjuhën mjekësore, artriti nënkupton inflamacion të një pjese të nyjeve ose rreth saj, duke shkaktuar dhimbje, shtangje dhe ndonjë problem në lëvizje. Disa lloje të artritit mund të prekin gjithashtu edhe një pjesë të tjerë të trupit, një lëkurë ose organe të brendshme. Artriti ekziston në shumë lloje të ndryshme, ku më të shpeshtë janë osteoartriti dhe artriti reumatoid. Por çfarë është osteoartriti? Osteoartriti është dhomi i shpeshtë i artritit. Gjatë osteoartritit, kërcësi që mbështet fundin e kockës gradualisht dëmtohet ose degenerohet, duke bërë që kockat të fillojnë të fërkohen me njëra tjetrën. Ky fërkim mund të shkaktojë dhimbje dhe ndje të forta. Faktorët predispozues që çojnë në osteoartrit janë mosha, obeziteti, trashëgimia familjare, personat që kryejnë punë të vështira, personat që merren me sporte dhe që pësojnë në mënyrë të vazhdueshme dëmtime e të tjera. Shumë persona mund të jenë të prekur nga kjo sëmundje, por ende nuk e dinë. Kjo sepse osteoartriti mund të qëndrojë për një kohë shumë të gjatë i heshtur dhe të shfaqet vitet më vonë. Megjithatë, osteoartriti karakterizohet nga disa shenja tipike si dëmtimi strukturave që forcojnë artikulacionet, kocka që forcojnë artikulacionet, tendina dhe ligamente që ruajnë qëndrueshmërinë në lëvizje. Osteoartriti mund të prekë të gjitha kyçet, por përgjithsisht pjesët që preken më shumë janë në duart, kolona, gjunjët, ijet, gishti i madh i këmbës. Dëmtimet e kyçeve janë të pakthyeshme dhe shpeshherë për kyçet e mëdha, si gjunjët ose ijet, nuk kemi shumë të dëmtuar. E vetmja mundësi është zvendësimi i tyre me proteza të gatshme. Shkalla e sëmundjes varon nga një person në tjetrin. Prandaj, nëse vuani nga artriti
është e rëndësishme t'i kushtoni vëmendjen e duhur trupit tuaj nëse doni që ta mbroni atë dhe ta mbani sa më të shëndetshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarnit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.